Procesi gjyqësor plumbi arti, i cili po zhvillohet para togave të zeza të Spakut, vjoi këtë të njëjtin me paraqitjen e një grupi dëshmitarësh, ndërta kambisti Xhemali Lici. Lici rrëfeu se në vitin 2012 u grabit në banesën e tij në qytetin e Elbasanit nga disa persona të maskuar, të cilët goditën disa herë dhe i morën rreth 12 milion lekë. Ai për herë të parë hodhi dyshime direkte mbi Talo Çelën, të cilën e identifikoi fillimisht përmes pamjeve të kamerave të një lavazhi, më pas duke parë intervista televizive dhe pas dëshmisë së Nurettin Tumanit. Lici tha gjithashtu se vëllai i Talos, Bujari, kishte treguar interes për të mësuar identitetin e autorëve, por i kishte kërkuar të mos ndërhynte, duke shpjeguar se nuk kishte lidhje personale. Një tjetër dëshmitar, Zylyf Hoxha, rrëfeu për vrasjen e Andi Zylyfit dhe plagosin e mikut të tij, Ardit Uruçit, në vitin 2019 në fshatin Përparim. Ai dha detaje mbi rrethanat e ngjarjes, duke kontribuar në zbardhjen e episodit kriminal që kishte tronditur komunitetin lokal. Përveç tyre, disa persona të tjerë dhanë dëshmi lidhur me episode të ndryshme të hetimeve të Spakut, duke hedhur dritë mbi aktivitetin kriminal të organizuara dhe në rolin e të pandehurve në këtë proces. Hetimet e Spakut po përshëndrohen në lidhjen mes ngjarjeve të dhunshme të viteve të kaluara dhe mënyrën se si krimi i organizuar vepronte në qytete të ndryshme. Autoritetet po përpiqen të sigurojnë një pasqyrë të qartë në secilin rast, duke mbledhur dëshmi të drejtpërdrejta dhe të verifikueshme. Spak njoftoi se javën e ardhshme do të paraqisë pjesë të tjera të dëshmive, të cilat do t'i kontribuojnë me informacione të reja për ngjarjen e ndodhur, duke bërë pjesë e procesit që synon zbardhjen e plotë të dosjes Plumbi Art.